Altina Vdyli ka kërkuar përjashtimin e gjyqtarës Daniela Shkira nga shqyrtimi dosjes 339. Në kërkesën që avokatët e Avdylit kanë depozituar për përjashtimin e saj nga procesi, shprehen se gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar më 28 tetor. Me relatore zonjën Shkira është shprehur me vendim për disa të pandehur të tjerë, por të cilët janë në të njëjtin procedim. Kërkojnë përjashtimin e gjyqtarës Daniela Shkira nga gjykimi i çështjes me numër 38 me të pandehur Gjevin Dokën, Altin Avdylin e të tjerë akuzuar për kryerjen e veprave penale të prodhimit dhe shitjes së narkotikëve, kryer në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, parashikuar përkatësisht nga neni 283 fraksion 1 dhe 334 i kodit penal, thuhet ndër të tjera në kërkesë. Kujtojmë se gjatë kësaj seance pritet që gjykata të jepte dënimin për Altin Avdylin dhe të pandehurit e tjerë në këtë proces, por kërkesa për përjashtimin e gjyqtares bëri që seanca të shtyhej. Një javë më parë prokuroria e posaçme kërkoi dënimin me 147 vite burg për 17 të pandehurit që akuzohen për ngritjen e laboratorit të heroinës në Has, e njohur si një nga fraksionet e dosjes 339, për shkak se të akuzuarit kanë pranuar gjykimin e shkurtuar. Nëse ata gjenden fajtor, do të përfitojnë uljet të dënimit me 1/3. Nga hetimet e SPAK rezultoi se Altin Avdyli dhe personat e tjerë merreshin me trafikimin e sasive të mëdha të lëndëve narkotike nga Shqipëria në drejtim të Italisë dhe vendeve të tjera europiane. Këta persona u arrestuan në tetor të vitit 2018 në sajt operacionit Volvo 4, ku goditën 4 grupe kriminale.